Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues dhe mbesim brenda festës temës së njëjtë, në fakt brenda festës së Krishtlindjes. Jam këtu me Artur Krasniqin, pastor nga Kisha Protestante Ungjillore e Kosovës, për të folur rreth kësaj teme, rreth festës së Krishtlindjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët dhe urime festën për shumë të gjithë. Mirëmëngjes, mirë se gjeta, faleminderit për urimin edhe ftesën. Edhe keni sigurisht shumë arsye për të festuar, kishit të djemeshën, sot vazhdon festa, apo jo, për familjet tuaja? Patjetër, krishterët kudo në botë sot festojnë ato që njohim si ngjarjen më të rëndësishme në historinë e njerëzimit, lindjen e Jezus Krishtit, festën e Krishtlindjes. Kështu që edhe në Kosovë, edhe këtu në Prishtinë, kishat tona protestante ungjillore kanë festuar këtë festë, duke u mbledhur së bashku në shërbesat e lutjes së adhurimit, për të qenë mirënjohës Perëndisë për dashurinë e tina, për falendëruar atë për të mirat e bekimit që na jep, në të njëjtën kohë për të pas mundësi me festue me shumë gëzim dashuri me njëri tjetrin. Atë flasim se gjithmonë interesant se ç'a ndodh në prag të festave dhe në ditët e festave në për familjet tona, ta varësisht prej festave që ne festojmë këtyre festave fetare. Sot në familjet tuaja për shembull festohet, po si zhvillohet, si bëhet, si organizohet gjithçka në për familje? Festat në përgjithësi edhe festa e Krishtlindjes ka të anën shpirtërore të saj, për që në fjala e Zotit Bibla na flet për ngjarjen që kishte ndodhur përpara 2000 vitesh në një qytet të vogël në Betlehem, për faktin e mrekullueshëm se si Perëndia kishte intervenuar në historinë njerëzore me lindjen e ardhmën e Jezus Krishtit në këtë botë, lindjen e tij. Po ashtu festat kanë edhe anën tjetër tradicionale, anën, nëse më quajë sekulare, ku njerëzit mbledhen bashkë, qoftë në shoqëri së bashku, njerëzit festojnë bashkë, ndajnë dhurata me njëri tjetrin, urojnë njëri tjetrin, pastaj mbledhen thjesht për takime familjare, në këtë kohë ngarkimeve, ngarkesave të mëdha, njerëzit gjojnë kohë për të vizituar njëri tjetrin, për të pas kohë shoqërimi me njëri tjetrin. Kjo është ana sekulare e çdo feste, duke përfshirë edhe festën e Krishtlindjes. Ne jemi dëshmitar, sidomos kohët e fundit, që festat kanë marrë një farë lloj forme komercializimi shumë. Por duke qenë përfaqësues fetar në këtë vend, ajo që për ne është gjithmonë e rëndësishme është për të dhënë theksin në anën shpirtërore që kjo festë paraqet, që është në fakt ngjarja e lindjes së Jezus Krishtit. Kështu që ne nga shkrimi i shejt mësojmë se para 2000 vitesh në një qytet të vogël Betlehemit, Jezus Krishti kishte lind. Dhe kjo nuk ishte ngjarje që veç rastësisht kishte ndodhur, por e përshkruar me parafolë për profetëve qindra vite më herët, që Perëndia një ditë do të dërgonte Jezus Krishtin në këtë tokë, i cili do të vinte në trajt njerëzore, edhe lindja e tij ishte mbinatyrshme, ngjarje që kishin ndodhur atë natë, kishin pas ndikim në historinë e njerëzimit. Historikisht ne referohem kohës kur Roma ishte në pushtet, edhe kishte pushtu pjesën më të madhe të botës, ishte superfuqia asaj kohe, e Krishti kishte lind pikërisht në atë kohë për dhënë një mesazh shprese, jo vetëm për popullin izraelit në atë kohë që jetonte në robrinë e Romës, por për gjithë njerëzimin. Shkrimi i shenjtë na mëson se ky lajm që ishte dhënë prej qiellit, kishte thënë se ky është një lajm i mirë për gjithë njerëzit kudo në botë. Neve sot, sa herë që referohem në ngjarjes Krishtlindjes, na gëzon faktin se para 2000 vitesh lindja e Krishtit nuk ishte ndodhur në Rom, në kryeqytetin asaj kohe, kishte ndodhur në një qytet të vogël Betlehemit. Lajmi i mirë për lindjen e Krishtit nuk ishte besu as zyrtarëve politikë të asaj kohe, as pushtetarëve, por disa barinjve, thot Bibla, që porunin kopet e tyre natën. Fakti i kësaj ngjarje kishte bërë që ky lajm i mirë për Krishtin nuk do të ishte vetëm për të pasurit, nuk do të ishte specifik vetëm për një kategori njerëzish, por për gjithë njerëzit. Ky që nga lajmi i mirë, kjo që nga pjesa e mirë e lajmit apo jo, se e kisha idin. Patjetër që po. Kështu që sa herë që festojmë Krishtlindjen, ne do të donim që kjo festë me prek çdo zemër, me prek çdo person, edhe ata që janë të varfër, edhe të pasur, edhe ata që ndihen që janë lart, ose ata që ndihen që janë pushtnum, ose që janë poshtë, do të donim që festa e Krishtlindjes me pas mundësi me sjell gëzim çdo shtëpi, çdo familje. Do të donim çdo herë me potencue, se kur ne referohem kësaj feste, festa e Krishtlindjes nuk është një festë fetare vetëm për krishterët. Askund Perëndia nuk do ta bënte këtë ngjarje, këtë akt vetëm për një grup të caktuar fetar. Jezus Krishti kishte ardhur në këtë botë për gjithë njerëzit, pa dallim feje. Kështu që për atë arsye ne i urojmë Krishtlindjen çdo qytetari, çdo personi, sepse mendoj e besoj fuqishëm se ky është mesazhi që kjo festë përmban, që duhet i bashkojë njerëzit, duhet i afrojë njerëzit drejt Perëndisë, me mendu për dashurinë e tina, me mendu për planin e tij të mrekullueshëm për gjithë njerëzit,
dhe Perëndia nuk i dallon njerëzit në përkatësi fetare. Dhe këto mesazhe që po i thoni këtu, që po i thoni edhe këtu me ne, me shikuesit tonë, i thoni vazhdimisht edhe në përmesha, edhe në meshën solemne të festës së Krishtlindjes, po e ndani edhe me familjarët, me miqt gjithmonë, dhe ky është mesazhi primar që duhet të bartet? Patjetër, kur ne mbledhemi në shërbesat tona fetare, ne lexojmë shkrimin e Shejt bashk, adhurojmë, lavdërojmë Zotin. Ashtu kemi bërë dhe dje në shërbesat solemne kudo në për kishat tona, edhe këtu në Prishtinë, Bashkinë e Popullit të Zotit, por kudo kishat ungjillore bëjnë të njëjtën gjë. Në njëjtën kohë ne mbledhemi edhe në familjet tona për të kujtuar festën e Krishtlindjes, duke ullë së bashku, duke u lutë së bashku, duke falendëruar Perëndin së bashku, duke pas mundësi me sjell, me reflektu gjithë së bashku në dashurinë e Perëndisë, mirësinë e Perëndisë për gjithë njerëzit. Do të donim që çdo herë, jo vetëm në kohë festash, por në mënyrë të veçantë në kohë festash si kjo e Krishtlindjes, që ne të kemi mundësi me u mbledh së bashku, me menduar, me reflektuar në dashurinë e Perëndisë për gjithë njerëzit. Sa kisha ungjillore kemi në nivel vendi? Tani ka afërsisht faktikisht 22 kisha protestante në gjithë Kosovën, shpërndarë në për gjithë vendin. Kishat protestante ungjillore janë kishat e krishterë që veprojnë në Kosovë, sipas ligjit mbi lirit fetare në Kosovë. Kisha protestante ungjillore është një prej 5 bashkësive fetare që ekziston dhe funksionon në këtë hartë fetare të vendit tonë. Edhe është ideja për të zgjeruar me kisha, për të pasur më tepër kisha, për të qenë më afër besimtarëve tuaj? Ideja për të zgjeruar, nuk e di nëse do thënë këtë mënyrë, por ideja jonë është që të shpërndajmë lajmin e mirë, sepse në kuptimin, a ka kisha aty ku ka besimtar, a janë afër besimtarëve këtu kisha dhe a ka nevojë edhe për një tjetër diku? Nga doktrina jonë krishtere, kisha nuk është objekti, ne besojmë që kisha e njerëzit. Kështu që ne nuk japim fort rëndësi objekteve, ndonse besimtarët duhet të kenë një vend ku mund të mbledhen dhe të adhurojnë, që është e destinuar për atë qëllim. Por ne besojmë fuqishëm se kisha vërtet në fakt janë njerëzit, sepse Perëndia nuk banon në objekte fetare, Zoti nuk banon në ndërtesa që njerëzit i kanë marrë. Perëndia banon në zemrat njerëzve. Kështu që dëshira jonë është që aty ku ka besimtarë, të kenë një vend ku ata të kenë mundësi të mbledhen, por nuk është që po bëjmë një reklam kështu se duam ndërtojmë sa më shumë objekte fetare. Besoj që sidomos mas lufte Kosova ka ndërtuar kogja shumë objekte fetare. Shpresoj që t'i shërbejnë spari njerëzve në nevojë, të kryejnë misionin e thirrjen për cilën komunitetet fetare kanë, dhe të njëjtën kohë që të kenë mundësi me shpërnda, me përçu këtë mesazh shpresë, dashurie, edhe mbi gjitha që njerëzit kenë mundësi me njoftë Perëndin, me u kthy ka Zoti, sepse kjo është thirrja e çdo komuniteti fetar që do duhet ta bënte në vendin tonë. E tha diçka që më bëri përshtypje më herët, thotë që festat, jo vetëm kjo e Krishtlindjes, por edhe festa tjera përgjithsisht, po nuk e di nëse po e humbin atë misionin e tyre primar duke u shndruar edhe në komerciale ose komercializmi mos po e mund këtë pjesën, këtë anën shpirtërore të festës. Çfarë mendoni ju? Po shikoni, gjithmonë jemi dëshmitarë, sidomos në fund vitit në festën e Krishtlindjes ne kemi kaq shumë dekorime, storit bredhash, bëjmë shumë dhurata, blejmë shumë gjëra. Edhe ndoshta disa për tyre njerëzit as nuk mund t'i lidhin fare me festën e Krishtlindjes, ose ndoshta disa për tyre nuk kanë fare lidhshmëri. Por më shumë janë komerciale dhe pajtohen me këtë. Tani çdo gjë nëse bëhet qoftë këto dekorime të mrekullueshme, do të jenë rregull përderisa drejtojnë ka qëllimi dhe mesazhi i festës. Nëse janë për të mbytur, për ta shuar ose për të hequr mesazhin, patjetër që besoj që do të jenë dëmshme. Ku e dim që po e mbyt ose po e shuan atë mesazhin e festës? Unë personalisht nuk e di ku do të ishte kufini me vendos këtë mëngjes, por unë besoj që ajo që është më e rëndësishme është në këto kohë festash që ne kemi mundësi me reflektuar Perëndin, që në çdo familje, në çdo individ ketë mundësi me menduar një herë drejt Zotit, ketë mundësi me menduar për planin e mrekullueshëm, për dashurinë e mrekullueshme të Perëndisë, për planin e mrekullueshëm të shpëtimit. Shiqoni, kur unë flas për Krishtlindjen, sa herë që flasim për Krishtlindjen, do të ishte pa drejt me fol për një ngjarje që referohet lindjes Krishtit. Do të thonë, është pa drejt me fol për Krishtlindjen se nuk do flasim për personin e Jezusit, i cili kishte lind pikërisht në këtë fest, ose referohet si lindje në këtë fest. Tani ne nuk e dim datën e saktë, Bibla nuk na jep, por s'ka rëndësi ka ngjarja që kujton lindjen e tina. Dhe Bibla thotë se Jezusi kishte ardhur këtë botë me demonstruar me shfaq dashurinë e Perëndisë për gjithë njerëzit, planin e Perëndisë për shpëtim, dashurinë e Perëndisë për këtë shpëtim. Dhe nëse Krishtlindja nuk e përçon këtë mesazh, nëse Krishtlindja nuk reflekton Krishtin qendër, atëherë do të jetë zbrazë dhe pa vlerë dhe pa kuptim. Atëherë as dhuratat, as dekorimet, as kur gjë tjetër s'ka kuptim më. Me që përmendet dhuratat ato njerë, ç'a dhurohet në për këto festa? Dhurohen, thjesht ju bëni dhurata ta zënë për familjarët tuaj të ngushtë, apo dhuroni edhe për miqt, e zgjeroni rrethin atyre që u dërgoni dhurata dhe eventualisht edhe pranoni dhurata, si shkon kjo punë?
Në fakt, se cile bën sipas mundësive që ai ka, nuk është një diçka shkrume ose determinuar që duhet jetë në këtë mënyrë. A ka diçka që duhet jetë gjithsesi? Absolutisht jo. Është mendoj dhurata më e madhe është ajo që vjen prej zemrës, me shumë dashuri. Thjesht një urim për zemër. Absolutisht një urim për zemër dhe nuk ka një masë caktuar ose çfarë duhet jetë këtë dhuratë. Në vendin ton, pas luftën ne kemi pranuar shumë dhurata, kemi qenë pjesë e shpërndarjes shumë dhuratave që fëmijët, njerëzit në vendet perëndimore kanë përgatitur për njerëzit e Kosovës. Kohët e fundit kjo praktik nuk ndodh më shumë, ne më shumë po inkurajojmë njerëzit në Kosovë që të bëjnë dhurata për njëri tjetrin. Brenda këtu. Brenda vendit tonë, por edhe këtë vit ka pas shumë njerëz vullnet mirë që kanë dashur me dhënë një dhuratë dikujt ose me përgatit një dhuratë për dikon që ka më shumë nevojë ose që sjell edhe më shumë. Edhe unë e di që ju keni ndarë shumë dhurata edhe për besimtarë tjerë, si më thonë, të feve tjera edhe për fëmijët musliman, besimtarët islam, absolutisht nuk ka pasur dallime në këtë aspekt. Patjetër që atë që ne po e thojmë është se Krishtina nuk është festë veç të krishterëve, është festë edhe muslimanëve, sepse Jezusi nuk ka ardhur veç për të krishterët, ai ka në tokë për gjithë njerëzit. Edhe diçka është e rëndësishme, ju thatë mesazhi është shumë i rëndësishëm, po në një farë mënyrë edhe diçka tjetër që është e rëndësishme duke pas parasysh kohën për cilën po jetojmë, dinamika që është bërë jashtëzakonisht e ashpër e egër ndonjëherë po na merr pjesë më të madhe të kohës, në për këto festa po e gjejmë bashkohën edhe për të bërë bashkë familjet apo jo, edhe kjo është një diçka shumë e rëndësishme që po na ndodh edhe në për festa të ndryshme fetare apo jo. Sa po ruhet si traditë? Patjetër te komuniteti juaj për shembull. Kudo që ne jemi dëshmitarë që po jetojmë një kohë kur mi ka zonën, ka shumë aktivitete, duke se gjithçka po lëviz kaq shpejt, edhe ne nuk kemi kohë për njëri tjetrin. Në fakt ajo që na shqetëson më shumë se ne nuk kemi kohë as për Zotin. Ne nuk kemi kohë me mendue për krijuesin, për Perëndin, që besoj që çdo njeri duhet ta bëjë një gjë të tillë. Edhe patjetër që në këto festa na jep një mundësi, me pas mundësi me kujtu njëri tjetrin, me pas mundësi me mbledh bashk, por prapë e ritheksoj, do të ndodhem që gjithsë bashku po të kemë mundësi me ngrit zemrat edhe syt drejt Zotit, për nga ndihma, për nga bekimet, për nga çdo mirë vjen. Ato si pak edhe për një temë tjetër që ka të bëjë gjithashtu me fetë edhe për ligjin për fetë që më në fund e kemi tash, sa i ka kënaqur ky ligj pritjet tuaja si komunitet, po them një herë? Shqipëria Kosova ka pas një mungesë të madhe të ligjit për komunitetet fetare, për bashkësitë fetare në këtë vend. Ka mbi 6 vite që ky draft ligj shetit nga kuvendi në qeveri dhe nuk ka gjetë miratim. Javët e fundit ka kalu leximin e parë, tani është në procedurë në kuvendin e Kosovës. Ndoshta është me thënë që nuk mund të ketë një ligj të mrekullueshëm për bashkësitë fetare, sepse çdo komunitet fetar ka kërkesa të shumta. Por lëni me thënë që unë besoj që Kosova ka bërë një prej ligjeve më të mira në Evropë, dhe nuk është një egzagerim, Kosova ka bërë një ligj të mrekullueshëm sa i përket komunitetit fetar, bashkësive fetare në këtë vend. Ky ligj do duhej me njoft pozitën juridike të bashkësive fetare në vendin tonë. Kjo është qëllimi i draftimit të këtij ligji ose gjithë procedurës që ka ndodhur rreth ligjit për komunitetet fetare. Kosova ka pas një ligj për liritë fetare, një ligj që rregullon ose merret me çështjen e lirisë fetare, po jo me ligjin që rregullon pozitën juridike të bashkësive fetare. Që ne shpresojmë që ky ligj të kalojë edhe në leximin e dytë. Unë besoj fuqishëm që ndonse kërkesat e komunitetit fetar mund të jenë të shumta. Ne duhet kemi parasysh se shteti jon në vështirësi që ka të pamundshme me i plotësu gjitha kërkesat e komunitetit fetare, dhe të njëjtën kohë disa prej komunitetet fetare, sidomos ato që janë më të mëdha numër, do duhet që të kenë mirë kuptim për disa çështje që ndoshta do të jenë pamundshme bën Kosovë, si çështje që janë ngritur për lëndën fetare nëpër shkolla ose çështje tjera që mendoj që jo vetëm për një herë shihni, nuk e di, të hershme. Unë besoj që Kosova është e papërgatitur për një gjë të tillë edhe do të sjellte më shumë dëm shoqërisë tonë se sa do ta bashkonte dhe unifikonte, nëse ne do të fusim që nga klasa e parë lëndën e fesë nëpër mësimbesimit nëpër shkollat tona. Ne insistojmë në rujtjen e shkollës tonë, shkollës kombëtare në Kosovë, dhe ne kemi një histori tonë kombëtare të mrekullueshme si shkolla është zhvilluar, dhe pikërisht është forcuar atëherë kur ndikimi i fesë është largu prej saj, dhe kështu besoj që duhet të ishte. Ne besojmë fuqishëm që çështja e mësimit të edukatës fetare, pikë pari duhet jetë përgjegjësi e familjes. Janë prindrit, është familja që ka përgjegjësi të mësojë fëmin për rrugën të Zotit, edhe kjo mos bëhet në objektet shkollore. Po të ndalim njërë të ligjit, ju thatë është një ligj i mirë, ndoshta edhe model edhe për vendet shumë të zhvilluara të Evropës. Nëse kalon kështu si është ky ligj aktualisht, a mendoni se, ose cila mendoni se mund të jetë sfida në zbatimin e tij? Se ne kemi edhe ligje tjera të mira, po që nuk mund të zbatohen në vendin tonë. Është fakt se gjitha ligjet në Kosovë po ngjesin në këtë
problematik çështjen e zbatimit të tyre. Edhe jemi sigurt që edhe ligji mbi bashkësitë fetare do të ketë njëjtë vështirësi. Mirë po, prapë se prapë, ne për këto komunitete fetare që ligji tash për tash i njeh si komunitete fetare që ekzistojnë në këtë vend, unë besoj që ato veç kanë strukturën e tyre, janë të organizuar, kanë ushtruar veprimtarinë e tyre, nuk është se do të rithemelohen, ato veç ekzistojnë. Ligji parasheh po ashtu me shumë bujari që komunitetet tjera fetare mund të themelohen vendin tonë. Kosova se një vend i lirë dhe demokratik është i hapur, që njerëzit kanë drejt me zgjedh besimin e tyre, pa marrë parasysh nëse ne pajtohem me atë doktrinë që dikush predikon, përderisa nuk e prek rendin kushtetues, çdo komunitet, çdo person ka drejt të shpreh besimin e tyre në mënyrën që ata besojnë që më së miri është. Dhe Kosova ose vendi jonë përmes ligjit ka rregulluar besoj këtë çështje shumë mirë. Unë sinqerisht pra po e them, unë besoj fuqishëm se ka vendet Bashkimit Evropian që do duhet ose kanë marrë për model këto hapa që Kosova i ka bërë për këtë lirisë fetare në këtë vend. Dhe një barometër që e madh demokracinë në një shoqëri, patjetër që është liria se si këto liri fetare janë të rregulluar në atë vend. Kosova ka për detyrë, për obligim para qytetarëve të vet, por edhe miqve ndërkombëtar që të jep një shembull të mirë të garantimit të lirive fetare në vendin tonë. Edhe për këtë do të besoj që do të insistonte, do të donte secili më parë. Patjetër që do të ketë vështirësi në zbatimin e tij, por më lejoni me ritheksu edhe një herë që Kosova ka bën një ligj të mrekullueshëm sa i përket lirive fetare dhe pozitës juridike të bashkësisë fetare në vend. Dhe tek e fundit diçka tjetër që është e rëndësishme është që ne ta ruajmë këtë harmoninë fetare, apo jo, për të jemi shquar gjithmonë dhe vazhdon të jetë ashtu, apo jo, edhe sot e asnjë. Patjetër, shiqo, ju thatë se ka qenë gjithmonë. Ne kemi një histori të mrekullueshme të harmonisë fetare në vendin tonë, por kjo është e kaluar. Ne duhet patjetër mos ta marrim këtë si të mirëqenë se kemi pas, por unë besoj se çdo qytetar duhet të investojë, duhet patjetër që të punojnë këtë drejtim, sepse jo vetëm mund dëmtohet, por ne jemi dëshmitar kudo në botë për plasjeve të mëdha, dhe as Kosova nuk është imune ndaj këtyre përplasjeve. Unë besoj që ne duhet jemi të vetëdijshëm këtë kohë për përgjegjësinë që kemi si qytetar këtij vendi që ta ndërtojmë, ta ruajmë dhe mbrojmë këtë bashkëtesë fetare në vendin tonë. Pastor, faleminderit shumë që ishit në studion e programit të Mengjesit. Urime edhe një herë. Faleminderit të gjitha familjeve tuaja. Faleminderit edhe ju për ftesën, edhe po ashtu shfrytëzoj rastin me uru çdo besimtar, gjithë qytetarëve të Kosovës, gëzuar Krishtinjen, edhe që paqja, dashuria e Zotit sundojnë çdo zemër njerëzore në këtë vend. Do dojmë që ky urim me prek çdo zemër njerëzore, çdo familje të vendit tonë. Kështu që urime gëzuar edhe juve. Shumë faleminderit.